Europa mund të përballojë muajt e ftohtë të dimrit me ndihmën e depozitave të mbushura me gaz natyror, pavarësisht nga një rënje në dërgesat nga ish furnizuesi kryesor Rusia, deklaroi kreu i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë. Vendet europiane kanë mbushur depozitat e magazinimit në rreth 90% të kapacitetit të tyre, pasi Rusia ndërpreu furnizimin me gaz në përgjigje të sanksioneve perëndimore të vendosura për pushtimin e Ukrainës. Çmimet e gazit që u rritën në muajt pas fillimit të luftës kanë regjistruar rënje, por kjo mund të jetë për një periudhë të shkurtër, pasi vendet konkurrojnë për të blerë gaz natyror të lëngshëm. Për të ndihmuar në përballimin e rritjes së çmimeve, Bashkimi Evropian po shqyrton vendosjen e një çmimi tavan për bloku prej 27 vendeve, është i ndarë pasi disa vende janë të shqetësuara se mund të vështirësojë sigurimin e furnizimeve. Me depozitat e gazit pothuajse në 90%, Europa do të mbijetojë në këtë dimër vetëm me disa probleme të vogla, përsa kohë që nuk ka surpriza politike apo teknike, deklaroi Fatih Birol, drejtori ekzekutiv i Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë me bazë në Paris. Por sfidat e vërteta do të fillojnë në shkurt ose mars të vitit të ardhshëm, kur depozitat duhet të mbushen sërish, pasi kërkesa e lartë e dimrit do t'i ketë zbrazur në 25 deri në 30%. Ky dimër do të jetë i vështirë, por dimri i ardhshëm mund të jetë gjithashtu shumë i vështirë, tha Birol. Derisa shpërtheu lufta në Ukrainë në fund të shkurtit, tubacionet Nord Stream në ndetin Baltik që nga Rusia deri në Gjermani ishin një nga burimet kryesore të gazit për Europën perëndimore. 3 nga 4 linjat janë çaktivizuar dhe Perëndimi dhe Rusia thonë se ishte sabotim që shkaktoi rrjedhje të mëdha.